מקום פה בסדורים. Gentiana. Gentiana. Koket kon hard fest. Po. A keni pi, a keni hungarush? Jo, kena pi. Rusha? Kan pi rush. Po na thalzana, ju po qenë ma shumë rushi kokër bardh, a kokër zi? Kokër bardh. Pse? Pse më do kokër zi është ma i mal? A dhe pse kokër bardh, se ju do këtë bajambel? Jo, s'ka fara. S'ka fara. Mosu bora cizme. Gentiana. Kurna. Bia ime. Gentiana. Qysh keke më ndaj konga? Lidhja shkoja. Lidhja këtu. Jo. Gentiana, qysh ke son të hard festin në Raves? Tregona pak. Shumë mirë, muzira shumë mirë. Troja, u konë, super, jela. Troja, para më do muzik rock edhe ven. Muzik rock ven edhe është ajo... Edhe shutke. Sër mbesa e... Ka qenë mbram, ajo mbram ka qenë. Apo ka shku, po, Sofia. Sofia Kastriota. Ishte edhe, ishte. Edhe e prezent, pa. Qa ishe bukur, ishte dojnë dugi me të fotografi, te për ishe bukur, e? Ora, nuk e kom pa personalisht, po një shurë që jam, jo. E ka po, edhe tha shumë e bukur, ishte. A tha që është e bukur, e mirë se kur... Kur thojnë qika që është e bukur, në besojnë. Ori në Australi, një vend mrekullushëm si Australia, më së më kone bukur, që veç para me ndo, Kylie Minogue, është e titra Iggy Azalea, e ndo Australiani, perfect, jenë bukur. Perfect fan, top fan. Qysh jo, e lemo kjo Jana me gjak shqiptare. Gjent Jana, që zhëbën ti një djallë për veti, se te më është kja, sonde. Djallë që e këmë bukur, është ka vëzikë. Apo dë gjëndash, apo? Po, po. Let's kuqe të pagaj. A vala e, me sa di që këmë bo për vete. Po më duke taj të pas ka buti. A den që, a i ty ati ata? Të dim tash... A të ata i mu, veç rastesht. Me se bep jenë ja. A i një me mësita? Me se bep bezjetet kë kam mundur. Krejt mu i madhëm, po që kjo rastesht dhe qysh? Po kon, s'ka du drejtën, pa krakia, ta ne, qështë? Pa krakia, që kema kujtëra serialin turka, ata nani, ata të qimë të pjoven, edhe ma te i kaloni natë bashk, edhe pas 18 vjetëve... Dhe që apërshet që kjo shku në hard fest, onë të aty, edhe e ka kujtua djallin, a? Komedit dhe... Të viverë. Pas ka pas shansë me gjithë sonë të dhe një tjetëra. Faktikisht, alkoholi, ndoshtë e ju ka japë qiltërsim pak për mi shprej ju ato që a kënë ndinë dhe një tjetërit, apo pa komplekse? Maj, nështë në të po. Po, ku shë ka marë hapin në në rast? Këta dytë pitu e po është sa hundën e malë, aha, që ditë ishë, aha, edhe që shtu, rëkejtë rasishtë këndo, da. Prek ma hundën, më të zafshë, ja prek ma timu, a tu ka shprej a i ty, a ti atina? Baba. Spontanisht ka buru, Open, jën kompit, la, të bo, tu ka dole. Po, dhe pa, s'kena pa, s'ko mështë. Jën kompit, la, të bo, të që jën tesh, njën i tjetërin e kam bojt këto, ajo, ato, dhe që ty jën kop, edhe, abëtim. Bo, dhe. Edhe të na, jo, qëmë ti, si ata dy që kalëzëshin, pit, tha, shkovonë e për cilat të dejnë shpi, tha, ku bëdën ti tash, jo, ti mund ti për cilat dejnë shpi, tha, tash dunon e ty me të për cilat dejnë shpi, jo, marë po në ty të pruna shpi, jo, dhe ti e pitu të dy, ta për cilë këtu, për cilat aty dikur në hotel, tap, hajt, bo, të bajt që fillë. Edhe në gjutë fillë, da? Qështë batem një kë qika? Gentiana. Se kja shpit ka folja. Gentiana, me këndjen në kërë? Jo, me të fejuarën tashmë. Me të fejuarën? Po, edhe? Me të fejuarën. Edhe? Me që ata që ju ka qitë puna bahirja? Po, dhe, apësha, që ta shonë të gëmë bë bashkë. A për këpit këta? Qëre? Edhe një shoqë edhe një shokë. Edhe një shoqë edhe një shokë, apo me ju bashkë? Po. Edhe ata janë qiftë me zveti? Po, edhe. E ata, a ju ka ndodhë kjo lidhja edhe aty në pita që pidla?
Jo, këtë në të shpit, se kjo, për shumë, kjo shoqja e kësaj, tash që jam vetur me to, ka punur hotel recepcion, e kjo djelion ka marku kjerë, në dhe. Qështu kur kjeshin, është gjysha për nështë. Qështu lidhët, qështu një, a? E, da. Qështu lidhët, bëhet një. Mirë, Gentiana, tash që një për momentin diku ofër Prishtinës, apo si? Komoran. Komoranin, ja? Rëju për dole Aslani. Komoran. I kumë, që së të dhe qika i. Ola, kur është? I komoranin, ja. I komoranin, ja, bre. Okej, juve rukë të mbarë, kujdes, mbase qenin gjendje pak të dashuruar, ndaj asaj që prodhohet nga Rushi. Ju dëshirojmë pushim të këndshëm sonte. Mos i mshal një sytë katërt të për minjar. Edhe këshilla jon. Ku keni me flajt sonte, më intereson? Në kjer? Në kjer. Në hotel. Hotel. Okay. Meet me at the hotel room. Takom në vëmë në hotelit. Jo, atim se i pyta, veç të aditë sigur ta me shu bëjlerin ajo. E rullë është në recepcion mas dyve. Ej, qika, djem, ju përshëndesim, faleminderit shumë për telefonatën. Edhe na juve, shumë, faleminderit. Natën e mirë.